e akuzon kryeministrin Rama si një monist, si një person që kërkon të kapi dhe të tjetërsoj demokracinë, nga një demokraci plurale në institucionalizmin e saj, një demokraci monokratike të uzurpuar dhe të dominuar prej autoritetit. Kjo nismë vjen në një farë mënyre edhe për të forcuar vetë Zotin Meta në të ardhme, nëse ai druhet ndoshta një shkarkimit mundshëm nga ana e mazhorancës? Unë pa dyshim që e lexoj si një betej egzistenciale lëvizjen politike të presidentit Meta. Egzistenciale për disa arsye, se nuk është çështja vetëm për një aksion të hapur të pretenduar edhe në pikpamin e procedimit parlamentar prej shumicës socialiste, për shkarkimin e ti, por është i betej edhe për kontekstet e tjera që mbartë në vetë vete kjo. Cilat janë ato? Në arsyetimin tim janë pastër procese që lidhen me vonesën e instalimit dhe implementimit të institucioneve kushtetuse që do të përbëjnë arkitekturën e re të sistemit në drejtësi në Shqipëri. Për këtë arsye, ne jemi një ndërvëndet më të ralla në botë, që kemi afatin kohor më të tej zgjatur të vakancave kushtetuse që formësojnë atë që quhet sistemin e drejtësisë. Dhe kjo ka ndodhur për shkak të reformës kushtetuse që u realizua në vitin 2016. Nuk është menduar ashtu siç duhet, është e qëllimshme, pse ka ndodhur kjo? Nuk mendoj se është handicap, është një qëllim, është një strategji që lidhet drejt për së drejti me fatin ekzistencial në përgjithësi të kastës politike që determinon vendin në këto 28 vinde. Ne duhet ta pranojmë që jemi vendi me qarkullimin e elitave politike më të ngadalt në raport me vendet e tjera të ish bashkësisë apo le ta themi ish njësisë tipologjike të Evropës juglindore. Ne nuk kemi të krahasueshëm fatkeqësisht as me vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor në këtë model të krahasimit, pra në modelin e mos qarkullimit e elitave politike. Po, e vërtet. Dua t'ju pyes lidhur me referendumin, sepse tani më është paralajmëruar sinizmi që do të konkretizohet hënën me ide dhe propozime nga ana e presidentit. Çfarë pyetje mendoni se mund t'i drejtojë presidenti i popullit? Si mund të shtrohet pyetja? Sepse presidenti thotë që ky referendum do t'i kthejë Shqipërisë sovranitetin dhe lirinë e munguar. Po, një lëvizje referendare për të realizuar, natyrisht që ka të përsaktuar si pas kushtetutës sonë, tri mundësi. Mundësia e parë lidhet me domenin e 50.000 firmave të mbledhura nga qytetarët. Mundësia e dytë është që vetë presidentit i adresohet parlamentit të vendit për një referendum kushtetus. Dhe mundësia e tretë, natyrisht që është shumica parlamentare me firmat e deputetve me një numër prej 2-3 dhe e firmave të parlamentit. Këtë duket që në planin e procedurës normale, do të ishin normale, por në planin e situatës dhe sidomos të pozicionit që kanë aktualisht aktorët dhe faktorët politikë për një referendum, kjo bëhet disi e vështirë. Ndoshta, presidenti do të preferoj të zgjedhë të parën, atë të mbledhjes firmave prej 50.000 qytetarëve. Por nga ana tjetër, këti aksioni politiko-institucional të presidentit shumica për i përgjigjet me një veprim të menjëhershëm procedurial që, dhe si që dini, është paketa që ka shpallur shumica për mes zëdhënzave të saj dhe naturisht edhe për mes pohimit virtual të kryeministrit Rama, për një paket kundër të ashtu quajturit formacion informal që determinon realitetin problematik të drejtësisë dhe të korupcionit në Shqipëri. Është formacioni në pikpamjen e stilemës komunikative, a i ka zgjedhur termin kapsh të kapësh, apo KÇK-ja, e famshme tani. Dhe kjo do të mbetet për të parë. Shumica në pikpamin e procedimit formal brënda parlamentit e ka mundësim për të realizuar sinism. Por nga nga tjetër presidenti duke pretenduar se do të administroj forcën dhe vullnetin e reagimit të sovranit, do të përballet me këtë parlament për të mos determinuar dhe për të mos vendosur në mënyrë autokratike për një proces të tillë. Në fakt, të gjitha këto nuk janë gjë tjetër veç se janë nojma, shenja të një konfliktualiteti i cili kalon një kapitull tjetër që në arsyetimin dhe në kontekstin analitik që unë i bëj, mund të konsiderohet pse jo faza epiloguese e një tezgjatje dhe një stagnacioni që ka
shënuar klasa janë politike në harkun kohor të dy viteve të fundit. Nëse presidenti arrin të mbledhë firmat e 50.000 shqiptarëve, a mund të bëjë ndryshime në kushtetut? Ne jemi të dënuar të mos ndjekim arsyetimin logjik të analizës dhe sidomos të shqyrtimit të situatave të tilla. Dhe nuk ndodh gjë tjetër veçse mbetemi në pohimin e librave të shenjtë që thonë gjithçka mund të ndodhë. Por problemi shtrohet se arsyetimi dhe mungesa e logjikës procedurale dhe institucionale brenda klasës sonë politike i ka shkaktuar dhe po i shkakton një kosto të rëndë Shqipërisë normale, e cila nuk është normale. Dhe sidomos e kërkojmë normale një Shqipëri institucionale, e cila s'është institucionale. Sjelljet, veprimet, aktet dhe kryesisht kostua e kohës vonuese që ka përjetuar Shqipëria dhe kryesisht shoqëria shqiptare në përgjithësi në arkun e 28 viteve të tilla, është e tillë që nuk krahasohet me askënd. Dhe për shkak se ne na mungon një referencë krahasimtare me vendet e rajonit, me vendet të cilët startuan në vitet 90 në demokraci, kjo na bën në një lloj pikpamje skeptik dhe na lën në dyshimin se besueshmëria për të pasur një flamurtar të konstitucionalizmit dhe të së drejtës së përfaqësimit plural në Shqipëri, nuk i përket askujt dhe fatkeqësisht ne na mungon ky protagonist idealist. Në këtë konflikt kushtetues që ndodhemi dhe ku interpretimet për ligjin, për kushtetutën janë të ndryshme nga palët, një konsulencë me Komisionin e Venecias do të ndihmonte, do të jepte një zgjidhje, apo do të kishim sërish interpretimet të ndryshme nga palët? Po pas refuzimi që presidenti i vendit i bëri dy sugjerimeve të ardhura nga dy ambasadat të rëndësishme që përfaqësojnë në një lloj pikpamje jo vetëm prezencën, madje një prezencë kjo e përfshirë edhe në ndryshimet kushtetuese të 2016. Siç e dini, përfaqësuesit ndërkombëtar në sistemin e drejtësisë tashmë janë të shenjuar në pikpamjen kushtetuese në realitetin socio-juridik dhe institucional të vendit. Presidenti e atakoi këtë mundësi dhe praktikisht e refuzoi. Mirpo në rastin konkret, duket sikur presidenti atakon një faktor ekstra institucional, ekstra politik në shqiptar, siç është Komisioni i Venecias, ku është po ky president që në periudhën kur ka qenë në cilësinë e kryesuesit të kuvendit të Shqipërisë, kur u bën ndryshimet kushtetuese, jo vetëm u dakordsua, por e pranoi këtë gjë. Sot qasje dhe konjunkturat e krijuara mbi bazën e momenteve të saktuara të konfliktit politik midis palëve, duket se të lënë shijen e një standardi të dyfisht midis palëve dhe aktorëve që kanë qenë në të njëjtën skenë politike, por u kanë ndryshuar pozicioni në raport me situatën dhe pretendimet që lidhen me ndryshimet kushtetuese apo me realitetin e dominancës që ata kanë në skakjerën politike të vendit. Deklaratat e presidentit kur foli apo qëndrimi i fortë i ashpër në një farë mënyrë kur foli për shtet ligjor dhe jo shtet ambasadave, si i pat? Shiko, unë mendoj që presidenti natyrisht ka një të drejtë. Shumica në Shqipëri po krijon në mos perceptimin edhe efektin publik të determinimit të gjithçkaje në jetën institucionale të vendit. Dhe kur them në jetën institucionale të vendit, nënkuptoj edhe faktin e raporteve midis pushteteve që e formësojnë demokracinë institucionale. Cilat janë ato? Pushteti politik, pushteti legjislativ, pushteti drejtësisë dhe pushtetet e tjera. Në këtë pikë, dy janë nga akuzat të cilat jo vetëm ndikojnë në opinionin publik, por që erisin pse jo edhe skepticizmin e elektoratit e sovranit. Janë ato që lidhe me pushtetin ekonomik, për të cilat shumica në qeverisje e Partisë Socialiste dhe Kryeministrit Rama ka krijuar boshllëqe dhe dyshime të qarta, rastin konkret politikat e trajtimit të aseteve publike, të financave publike dhe kryesisht të proceseve dhe sistemit ekonomik që ajo ka preferuar të implementoj në dy mandatet e qeverisjes së vetë. Raporti dytë është ai i lidhur me kohëvonesën e implementimit të sistemit të drejtësisë që është një pushtet potencial për funksionalitetin e demokracisë. Dhe ky sistem, sistemi i drejtësisë, jo vetëm që po vonohet, jo vetëm që po ecën nëpër kalvare të mos implementimit dhe mos ndërtimit të institucioneve, por nga ana tjetër po paralajmëron dhe parathot rrezikun e penalizimit të Shqipërisë në periudhën e afërt kohore, dhe kur them e afërt, në periudhën e viteve 2020-2022, Shqipëria mund të penalizohet për
ka vonesën e implementimit të sistemit drejtësisë dhe periudhoi për pse jo arritje së rekordeve negative në liritë themelore të njeriu. Një drejtësi e munguar dhe e vonuar është pashmangshmërisht një kuotë e degradimit të shtetit së së drejtës dhe e shoqërisë ku prevalon e drejta. Struktura e posaçme antikorrupsione apo SPAK që pritet të ngrihet të hënën pas emërimit të 8 prokurorëve, mendoni se e rikthen besimin tek reforma në drejtësi pasi janë rreth 170 dosje krimeve të rënda që do t'i kalojnë për kompetencë kësaj prokurorie? Padyshim po, sepse duhet ta kuptojmë. Në analizën personale që unë i bëj kësaj situate, mendoj që pritshmëria që është injektuar në ndërgjegjen dhe në vullnetin e opinionit publik shqiptare për dy institucione të rëndësishme, institucione do të thoshja operative për llogaritë të drejtësisë së munguar shqiptare, siç është SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, është i tillë që presupozohet që do të ndryshojë dhe do të sjellë një moment i katharsisi në raportet midis abuzivizmit politik, abuzivizmit qeverisë dhe krimeve të mbetura pa ndëshkim në historinë e 28 viteve të fundit dhe autoritetit të munguar dhe shpesh të degraduar të shtetit ligjor. Nëse kjo nuk do të realizohet, atëherë mund të them se i ashtu quajturi depresion dhe frustrim i opinionit dhe i shoqërisë shqiptare mund të arrijë fatalisht në një kapitull të dytë, nëse nuk funksionojnë ashtu siç është premtuar dhe që natyrisht pritet për të realizuar funksionaliteti i SPAK-ut dhe institucioneve të tjera të drejtësisë, së sistemit të ri të drejtësisë, atëherë duhet ta pranojmë që do të jemi në një kapitull shtesë të krizës e cila mund të ketë dimensione shumë herë më të rrezikshme se sa ajo që ka pasur në kohën përgatitore për implementimin e saj. Dhe koha përgatitore për implementimin e saj, siç e dim, ka zgjatur më shumë se 2 vjet. Po, po. Qëndrimi i opozitës në gjithë këtë konflikt kushtetues të krijuar, për sa i përket emërimit të anëtarëve në gjykatën kushtetuese, si është dukur? A është përdorur ashtu siç duhet, si kaos nga opozita kjo çështje për të mbrojtur sigurisht kushtetutën, ligjin themeltar? Mendoj që protagonizmin për mbrojtjen e përfaqësimit dhe pse jo, të panshmërisë ose të neutralizimit të tendencave kapse për antarësinë e re të gjykatës kushtetuese nuk e kanë maksimalizuar reagimin dhe energjizmin politik të opozitës, po përkundrazi, kanë vendosur dy palë të cilat janë asimetrike në raport me njëra tjetrën. Pala kryesore është ajo e shumicës socialiste të kryesuar nga kryeministri Rama dhe pala tjetër përbet nga individi më i lartë institucional dhe konstitucional i vendit që është presidenti Meta. Dhe për këta asimetri, praktikisht ka dhe një lloj maturiteti ose rezerve në përfshirjen e aktorve të tjerë në që do të duhej pashmangshmërisht të ishin prezent në debatin dhe diskutueshmërinë analitike të përfaqësimit në gjykatën e re kushtetuese të vendit. Them gjykatën e re kushtetuese të vendit duke pasur parasysh domosdoshmërinë e antarësisë së re të saj. Mirë, po fakti se si po zhvillohet ky debat, se si lindi ky debat dhe dimensionohet si i tillë deri në kuptimin e një krize politike dhe institucionale, jo vetëm midis shumicës dhe presidencës së vendit, por midis një shumice politike dhe një aktori të fuqishëm politik siç është Zoti Meta në cilësinë e presidentit të vendit, nuk paralajmëron se kemi të bëjmë me një ndërhyrje në atë që quhet asimetri midis palëve, por duket se kemi të bëjmë me një betejë e cila pavarësisht se është e veshur me koracën e interesit publik dhe të domosdoshmërisë për një republikë plurale në funksionalitetin e saj, më së shumti ajo në alëshien e një protagonizmi të vjetër për çështje të reja. Dua t'ju pyes gjithashtu edhe për zotin Basha dhe turin që ai ka ndërmarrë apo më saktë aksionin opozitar në rrethe me takimet me qytetarët, por gjithashtu edhe me takimet që po zhvillon jashtë vendit dhe i referohem takimit fundit në Gjermani ku ka theksuar se ka marrë siguri për platformën ekonomike të Shqipërisë. Sa efektive ju është dukur dalja nga parlamenti deri më sot? Unë mendoj që një nga veprimet më negative politike të opozitës shqiptare, me kosto e cila fatkesisht ende nuk është peshuar dhe nuk është matur, edhe pse ka gati 8 muaj që vijon të jetë se tillë,
dhe që lidhet me vendimin e opozitës për të dalë nga jeta institucionale dhe kryesisht nga jo parlamentare e vendit, është pikërisht kjo gjë. Opozita, me sa shoh dhe natyrisht duke lexuar, jo vetëm në lëvizjet dhe në kumtet politike që përcjellin opinion, është në krizën e gjetjes së një dere për të rikthyer në normalitetin e aksionit dhe të veprimit politik të saj. Mirë po, sipas të gjitha gjasave, e vetmja mundësi për këtë rikthim duket dhe duhet një proces i ri në mos elektoral, një proces i ri i cili të rikthej balancën në jetën politike midis formacioneve më klasike të politikë bërjes, që është pozita në pushtet dhe opozita në opozit, në realitetin e kontestimit dhe të recensës politike që i bën një shumice politike. Se si do të rikthehet kjo? Në arsyetimin dhe në perspektivën analitike që u bëj zhvillimeve, mendoj që në fillim të pranverës së këtij viti, unë parashoh që të kemi lëvizje politike, pse jo edhe proces zgjedhjesh të parakoshme. Kjo do ta rikthente. Sërish kësaj ideje, ku e shihni, pse jeni optimist për zgjedhjet parakoshme, sepse jeni shprehur edhe herë të tjera? Më shumë se sa optimist, preferoj të jem logjik, sepse një Shqipëri nuk mund të quhet normale kur qeveriset nga një palë e pa kontroluar, nga një palë e cila edhe vetë po e vuan disbalancën në raport me palën kritike ose palën oponenciale të saj që është opozita. Një Shqipëri nuk mund të jetë e shëndetshme pa një opozit funksionale dhe një opozit institucionale. Në kushtet kur opozita vepron si e tillë në dy pjesë të ndara të cilat kontrastojnë fuqimisht, njëra që ka preferuar të kryej aktin moral të mosikjes nga parlamenti dhe të mbetet, por që nuk ka peshën specifike të përfaqësimit, të vullnetit të sovranit opozitar, dhe tjetra që është jashtë institucioneve dhe që po përpiqet në mënyrë vaniteske të reformoj dhe të strukturoj preferencën dhe pretendimin e saj për të qenë alternativë qeverisë. Në këto dy formacione që i përkasin një po e them tautologjie politike, palët duhet të kryeni një aksion tjetër, por ky është një aksion i munguar. Pikërisht, këtë vullnet, këtë protagonizëm duhet ta marrë kryetari i opozitës zyrtare të vendit, i cili të rikthehet në lojën legjitime të institucionalizmit politik në vend, për të arritur atë që ne tashmë na mungon të gjithëve, edhe atyre që mendojnë si opozita, por edhe atyre që në mënyrë lojale do të thoshja edhe konstruktiviste, mund të mendojnë si shumica. Pa reformën zgjedhore, mund të shkojnë drejt zgjedhjeve institucionale parakoshme, nëse jemi në fund të... Po, pashmangshëmërisht, për këtë mendoj që në këto kushte, kur kemi një disbalancë, kur na është reduktuar pluralizmi funksional i Republikës dhe i demokracisë sonë, duhet të shkojmë në zgjedhjet parakoshme. Po, kush ofron garancinë që këtë nuk do të jetë një proces i kontestuar, si që ndodhë vazhdimisht? Ne dim shumë mirë se çfarë roli ka ndërgjegja politike e një klase politike, e institucionalizmit partijak, i cili në fakt e ka praktisur shpesh me prova shumë trondise këtë ndërgjegje. Faleminderit, faleminderit zoti Çipa për këtë bisedë.